الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selamë me të dashurit ton, pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar vëllezër dhe motra, po takohemi në vazhdim e serialeve tona në kuadër të emisionit ton Mos u pikëllo buzëqesh jetës. Sot do të flasim për një temë e cila titullohet Let mjafton ty buka dhe uji që ti shpëtosh robëris. Let mjafton ty buka dhe uji me qëllim që ti shpëtosh robëris. Në sens këtë fjalë e ka thonë një hoxh dhe një dietar shumë i madh i cili ka jetu në shekullin e kaluar, Sheikh Rashid Rida, Allahu mëshiroft, ku thotë: ai i cili gjatë 360 ditëve e ka pranë vetit bukën dhe ka pak hurma dhe ka pak ujë, ai nuk do të jetë asnjëherë robi i askujt. Me të vërtetë është fjalë shumë e madhe. Është fjalë që duhet të na bëjë të gjithë neve të mendojmë. Nëse ne e kemi pranë vetit në sofrën tonë bukën, ujin, buka dhe uji janë vetëm një simbolik që simbolizojnë ato gjërat esenciale që neve na nevojiten për jetën tonë. Nëse ne i kemi gjërat esenciale që neve na nevojiten jetën tonë, atëre ne do t'i shpëtojmë robëris. Nuk do të detyrohemi të jemi robrit e askujt, vetëm robrit e Allahut të barëku atala. Për ato thot një prej selefit: men i këtëfa bil khubsi li jabisi wal mai, selima min rriqi illa lillahi ta'ala. Tash në sens, kjo është fjallë prej selefit, që sigurisht edhe Rashid Ridaja është inspiru nga kjo fjallë, thët një prej selefit: kush posedon dhe ka pran vetit bukën dhe ujin, këto i mjaftojnë, thët kjo njeri do t'i shpëton robëris, do t'jetë vetëm robi Allah, do t'jetë vetëm Abdullah. Thët Allahu Dhul Gjelal: wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kur njeriu arrin kët pjekuri, atëra ai dhuntit i lyp vetëm prej Allahut Dhul Gjelal. Shpërblimin e lyp vetëm prej Allahut Dhul Gjelal dhe nuk lejon të bëhet rob i askujt. Në anën tjetër ne shohim se njerëzit për fat të keq nxitojnë, angazhohen, vrapojnë që të bojnë sa më shumë pasuri. Njerëzit vrapojnë pas karrierës, vrapojnë pas posteve, vrapojnë, mirë po në fund, ata do të zhgënjehen dhe do të dëshprohen në ditën e gjykimit, kur e kuptojnë se e kanë humbë robërinë e vërtet ndaj Allahut dhe janë bë rob të kësaj dunjaje. Dikush është bë rob i dinarit, dikush është bë rob i dirhemit, dikush është bë rob i karrierës dhe i famës, dikush është bë rob i kësaj dhe i kësaj dhe i kësaj, ndërsa e kanë humbur robrin ndaj Allahut dhe ata në fund e do ta kuptojnë se vetëm dëshprimi dhe zhgënjimi dhe keqardhja është ajo çfarë ata e kanë pranë vetit, sikur thot Allahu Dhul Gjelal në Kur'anin famlart, në kapitullin An'am, ajeti 94: "Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawalna lakum wara'a dhuhurikum." Allahu Dhul Gjelal nëse në ditën e Kiametit u thot këtyre, të cilët e kanë harruar statusin e tyre, se ata duhet të jenë vetëm rob të Allahut dhe mos lejojnë të jenë robër të gjërave të tjera. Është shumë e rëndësishme njeriu të mos jetë rob i dikujt tjetër, vetëm i Allahut, Allahu të tillëve u thot: "Ja juve ju kemi sjellur para Allahut
në mënyrë individuale, ja keni dalë para Allahut, si kur ju kemi kriju herën e parë. Wa taraktum ma khawalna lakum wara'a dhuhurikum. E ato që jeni angazhuar në jetën e juaj në dunjë, ato që i keni tubu, i keni lënë anash pas shpinde. Ku e ke pasurinë? Ku e ke angazhimin tënd dunjës? Ti kur do del para Allahut, do del vetëm me imanin tënd. Do dalim lakuriç dhe kam zbathur. Para Allahut te baraka ve taala, me punë tona, me veprat tona, me zemrën tonë, me zemrën tonë të bardh apo me zemrën ton të vullosur, Allahu na rujt me veprat e këqija e me gjunahe. Andaj, thotë Allahu të barëk wa ta'ala në surën A'la, ajetin 16-17, bel të thirun al hajatët dunja, disa për juve po japin për parësi dunjas, për akiretit, disa për juve po e favorizojnë dunjan dhe knatësit e saj, para knatësive të akiretit, wal akiratu khairu wa abëka, ndërsa akhireti është më i mirë se sa kjo që ju po e favorizoni dunjan dhe knasit e saj. Wa abqa, dhe akhireti është i përhershëm. Knasit e akhiretit janë të amshushme. Andaj, me të vërtet, ka pas të drejt dhe ja ka qëllu ky burri madhi se lefit, a i cili mjaftohet me bukën dhe ujin, a i nuk do tjetë robi as kujt as njere, vetëm robi Allahu të barëku atala. E thash në fillim, buka dhe uj janë vetëm një simbolik që simbolizojnë ato gjërat esenciale. Nëse ne knaqemi dhe mjaftohemi me gjërat esenciale që në nëviten në jetën tonë dhe nuk joshemi dhe nuk kemi lakmit e të pruar pas gjërave të tjera, ne do t'i shpëtojmë robëris me lejnë Allahot dhe do të ngelim vetëm robërit e Allahot. Allah në mënsof që t'jemi vetëm robërit e ti, t'jemi prej robërve të mirë të ti, ibadihi salihin. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala wa araka tabdhulu ya zamani.